Përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh ku ndër të tjera do të ndiqni. Zgjerohet harta e personave të prekur nga virusi i Nilit në Shqipëri. Tre rastet e fundit janë kapur në Elbasan. Janë dy të moshuar dhe një 60 vjeçar. Më herët virusi i Nilit u shfaq në Lushnjë, Pirë dhe Kurbin. Virusi përhapet nga mushkonjët. Mëngjesin e sotëm në orën 7:40 minuta kanë humbur jetën një 56 vjeçar që ishte duke riparuar pjesë të një makine. Ngjarja ndodhi në rrugën Siri-Kodra, ndërsa viktima ishte duke punuar me gur fleksibël për riparimin e tambureve të makinës. Është identifikuar dhe shpallur në kërkim autori vendosjes së një bombe në derën e një agjencie të shërbimeve funerale në Shkodër. Sipas policisë, shkaku i vendosjes së eksplozivit ka qenë një borxh i pashlyer. Hetimet për zbardhjen e vrasjes së ndodhur dje në qytetin e Shkodrës po fokusohen në shumë pista për shkak të ngjarjeve të shumta që ishte përfshirë viktima me plagosje në Shqipëri e Rumani dhe grabitje në Belgjikë. Në vitin 1995 aty i kishin vrarë edhe tatën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë publikisht kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të ndalë veprimet e dëmshme të pakoordinuara dhe që të dëmtojnë partneriteti. Reagimi erdhi pasi Prishtina mbylli 5 institucione paralele në veri të Kosovës. Zgjerohet harta e personave të prekur nga virusi i Nilit në Shqipëri. Tre rastet e fundit janë kapur në Elbasan. Janë dy të moshuar dhe një 60 vjeçar. Më herët, virusi i Nilit u shfaq në Lushnjë, Pirë dhe në Kurbin. Virusi përhapet nga mushkonja. Do të lidhemi tani direkt me kolegen ton Bruna Koçyku. Bruna, përshëndes, si janë zbuluar rastet me virusin e Nilit? Cila është harta e përhapjes së kësaj sëmundje dhe shkaqet nga ajo nga cila vjen rrezikshmëria ndërkohë? Ju përshëndes, në fakt, siç edhe ju e thatë, janë tre raste të reja të identifikuara tashmë në qarkun e Elbasanit. Harti si shtohet, qyteti i Cerrikut, ku i prekur ka rezultuar një 84 vjeçar. Ndërkohë, dy rastet e tjera janë përkatësisht në fshatra të pafër, një 73 vjeçar dhe një 60 vjeçar në fshatin Tregan të Elbasanit. Ndërkohë, ju kujtoj, vetëm një javë më parë, dy personat të tjerë rezultuan sërish të prekur në bashkinë e Elbasanit, përkatësisht në fshatrat Gjergjan dhe Jagodin, të dy të shëruar tashmë. Ndërko personat e sapo konfirmuar janë në ndjekje të vazhdueshme nga specialist të Institutit të Shëndetit Publik për gjendjen e tyre shëndetësore, të cilët garantojnë se deri në këto momente gjendja shëndetësore të prekurve paraqitet të qëndrueshme dhe pa rrezik për jetën. Pas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, specialistët e Institutit të Shëndetit Publik në bashkëpunim gjithashtu me specialist të pushtetit vendor, ka nisur dezinfektimin e zonave të prekura, pasi, siç e dim tashmë, aty ku ka grumbullime të mushkonjave ekziston edhe risku më i madh i transmetimit të kësaj smundje, e cila transmetohet nga mushkonjat. Pra nuk ka risk të përhapjes së saj masive, pasi nuk përhapet nga njeriu tek njeriu, por nga mushkonjat. Ndërkohë, ju e përmendët pak më parë, virusi edheve të Nilit në Shqipëri u shfaq në muajin korrik me një rast të identifikuar në qytetin e Lushnjës, një emigrant i kthyer, i cili mendohet pikërisht se e mori në një nga vendet e prekura tashmë. Më pas, harta u përhap në qytetin e Fierit dhe në qytetin e Kurbinit. Aktualisht, të konfirmuara rezultojnë 8 raste të prekura në të gjithë Shqipërinë. Virusi i Nilit shpeshherë ngatrohet me atë të një gripi të zakonshëm, pasi paraqet temperaturë të lartë dhe ethe, ndërkohë që mjekët bëjnë thirrje për kujdes, pasi simptomat e tij dhe pasojat që sjell mund të jenë edhe vdekje prurëse. Janë mbi 270 raste tashmë të konfirmuara në të gjithë Evropën sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Faleminderit Bruna Koçyku. Nëse je pranë një vendi ngjarje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti.
Më mëngjesin e sotëm në orën 7:40 minuta ka humbur jetën një 56 vjeçar që ishte duke riparuar pjesë të një makine. Ngjarja ndodhi në rrugën Siri Kodra, ndërsa viktima ishte duke punuar me grurë fleksibël për riparimin e tamburëve të makinës. Në tamburët e kësaj makine të parkuar në anë të rrugës Siri Kodra, ishte hapur sot për të riparuar. Punon njësi një servisi automjetësh një 56 vjeçar kishte nisur punën në mëngjes me këtë mjet me defekt dhe në kushte jo shumë të sigurta ka dashur të heqë tamburët e automjetit për riparim. Gjatë punës ka përdorur një grur fleksibël për të prerë pjesët e dëmtuara, por gjatë punës një pjesë është shkëputur, duke shkaktuar prerje shumë të mëdha në kokë. Fatkesisht, ai ka humbur jetën në vend. Policia është duke hetuar për këtë aksident me pasoj vdekjen e një personi, që duket se ka ndodhur për shkak të mungesës së sigurisë në punë. Indjeri ishte duke punuar pa kaskë mbrojtëse dhe gjatë prerjes së pjesëve metalike. Pajisja prerjes e ka dëmtuar rënë në kokë, duke i marrë edhe jetën. Është identifikuar dhe shpallur në kërkim autori i vendosjes të një bombe në derën e një agjencie të shërbimeve funerale në Shkodër. Sipas policisë, shkaku i vendosjes së eksplozivit ka qenë një borxhi pashlyer. Personi që shikoni në këto pamje është duke vendosur një sasi eksplozivi në derën e një agjencie të shërbimeve funerale, që sapo ishte hapur në lagjën Skënderbej në qytetin e Shkodrës. Pak minuta më pas ka ndodhur shpërthimi me dëme vetë materiale, ndërsa e gjithë skena e vendosjes së bombës është kapur nga kamerat e sigurisë. Në bazë të pamjeve, policia ka mundur të zbartë se autori i shpërthimit të ndodhur mëngjesin e 29 gushtit është një 35 vjeçar. Me precedent të theksuar kriminal, policia jep edhe arsyen e këtij sulmi, që është një borxhi pashlyer, që ka detyruar 35 vjeçarin që të vendos eksploziv në derën e agjencisë së hapur nga dy bashkëshortët. Policia bën të ditur vetëm inicialet e tij, BP, dhe e ka shpallur në kërkim. Nga shpërthimi i ndodhur në agjencinë sapo hapur, kishte vetëm dëme materiale, për shkak se shpërthimi ndodhi në orët e para të mëngjesit, ndërsa në zonë nuk ndodhej askush. Hetimet për zbardhjen e vrasjes së ndodhur dje në qytetin e Shkodrës po fokusohen në shumë pista, për shkak të ngjarjeve të shumta që ishte e përfshirë viktima me plagosje në Shqipëri dhe Rumani dhe grabitje në Belgjik. Në vitin 1995, ati i kishin vrarë edhe etatin. Përfshirja në shumë konflikte ja ka vështirësuar edhe më shumë punën policisë së Shkodrës për zbardhjen e vrasjes së shtetasit Elis Roshkodoli. Vrasja në atentat ndodhi një ditë më parë dhe ende nuk ka një pistë të mundshme reale. Përfshirja në vjedhje, plagosje, brenda e jashtë vendit, dyshimet për pazare droge dhe konfliktet e tjera të shumta, kanë bërë që grupi hetimor të mos përjashtojë asnjë prej mundësive. Konfliktet e viktimës kanë nisur që kur ka qenë 20 vjeç, deri kur u qelluan në atë vrasje mafioze një ditë më parë. Në vitin 2010 dyshohet se Elis Roshkodoli ka plagosur me armë zjarri shtetasin Hysni Bregu, babai Barush Bregut. Në vitin 2014, dyshohet se është përfshirë në një vjedhje në Belgjik e arrestuar bashkë me një grup shqiptarësh, po në Belgjik. Dyshohet se ka plagosur një shkodran dhe një vit më parë është shpallur në kërkim për plagosjen e një rumuni në Rumani, nga ku është arratisur drejt Stambollit. Policia ka mësuar dhe disa konfliktet e tjera ku dyshohet se është përfshirë viktima dhe dyshimet janë se mund të jetë një vrasje e porositur. Elis Roshkodoli mësohet se nga 18 plumbat e pistoletës, 14 i ka në trup. 36 vjeçari vetëdijshëm për konfliktet e shumta mbante me vete një pistolet me fishek në fole e gatshme për qitje, të cilën grupi hetimor e gjeti në çantën e tij. Dyshohet se një automjet ngjyrë gri ka ardhur nga rruga Isuf Sokoli dhe 36 vjeçari është qelluar teksa pinte kafe në një lokal në Unazën Perëndimore. Në lokal në momentin e vrasjes ndodheshin 4 persona, viktima, pronari i lokalit dhe 2 klientë të tjerë. Lokali nuk ka kamera sigurie, gjë e cila e vështirëson më shumë punën për policinë. Efektivet kanë mbledhur kamera të tjera për të gjetur lëvizjet e automjetit, por makina me të cilën u krye vrasja humb gjurmët në akse të pamonitoruara. Elis Roshkodoli është djali i Kujtim Haxhis, ku i fundit i vrarë në vitin 1995 në Shkodër, pas një konflikti duke lënë në moshën 7 vjeçare të birin që u ekzekutua një ditë më parë. Njëri i dënuar më parë për vjedhje të makinave është arrestuar sërish për shkak se është kapur pasi ka vjedhur një automjet në një garazh në rrugën Gjanfize Keko në Tiranë. Automjeti policia e ka gjetur në zonën e Laprakës dhe e ka marrë si provë materiale, ndërsa ajduti përsëritës është vendosur në pranga. Thank you.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë publikisht kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të ndalë veprimet e dëmshme të pakoordinuara dhe që dëmtojnë partneritetin. Reagimi erdhi pasi Prishtina mbylli 5 institucione paralele në veri të Kosovës. Përmes ndihmës sekretarit amerikan të Shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike James O'Brien, SBA-ja e tregoi qartë se po isoset durimi me lëvizjet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, të cilit zyrtari i lartë i bëri thirrje të jap fund veprimeve të pakoordinuara, të cilat siç tha ai ndikojnë negativisht në partneritetin mes dy vendeve. Reagimi O'Brienit erdhi pasi institucionet e Kosovës njoftuan se kanë mbyllur 5 institucione paralele serbe në veri të vendit, të cilat sipas Prishtinës zyrtare funksiononin në drejtimin e Beogradit. Lidhur me këtë veprim reagoi ashpër dhe ambasada amerikane në Kosovë, e cila tha se veprimet e vazhdueshme të pakoordinuara të Kosovës pasqyrojnë përkeqësimin e partneritetit mes Washingtonit dhe Prishtinës. O'Brien u shpreh se deklarata e ambasadës e tregon fare qartë se Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara nga veprimet provokuese të qeverisë së Kosovës. Ne i bëjmë thirrje kryeministrit Kurti dhe qeverisë së tij të konsultohen dhe koordinohen me partnerët ndërkombëtar dhe të ndalojnë veprimet që ndikojnë negativisht në partneritetin ton, shkroi ai në rrjetin social X. Lidhur me aksionin e autoriteteve të Kosovës në veri, reaguan dhe ambasadorët e Gjermanisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Francës, të cilët shprehen shqetësim dhe zhgënjim, ndërsa folën për nevojën e konsultimit të kujdesshëm me miqtë e Kosovës dhe partnerët e sigurisë. Në Pragë përmbajtja e samitit Globsec 2024 me liderët evropian, kryeministri Edi Rama i pranishëm në samit është duke folur në panel. Le ta ndjekim. Kështu që duhet të mbeteshim me Stalinin edhe pasi Rusia hoqi dorë nga Stalini. E mësuam në kurriz. There is no interest, there is no need. Nuk ka asnjë interes, nuk ka as nevojë ta shohësh Rusin si aleat a partner të mundshëm tonin për aq kohë sa the dream of Rusi ëndra some version of imperialism për një variant të caktuar të imperializmit qoftë në mënyrën e vjetër apo të re, nuk do të shduket. Kështu që jemi vetmi vend në Europë që prej vitit 1900 nor from our high level authorities. Nën vjet nuk ka pasur asnjë vizitë as nga autoritetet e larta tonat në Moskë apo nga autoritetet e larta të Moskës dhe ne. Për ta përmbyllur, më duhet të them që solidariteti ynë me Ukrainën është gjëja më e natyrshme, sepse ashtu siç thamë te, është e pa imagjinueshme që në botën tonë, në Europën tonë, në shekullin e 21-të, çfarëdo mosmarrëveshje, çfarëdo mënyre e ndryshme të kuptuarit të fqinjësis nuk mund të zgjidhet duke dërguar një ushtri. Kjo është tërsisht e pa përfituarëshme. Në një mënyrë si do qoftë, dua që të përmend historin mjaft treguese të himnit rus. Nuk e dini qoftë se e dini këtë histori, po kur Stalini i kërkoi something autorit që shkroi very motivating because të shkruante diçka mjaft motivuese sepse bashkimi sovjetik duhet të ftonte autori e bëri. Ndërkohë që kur Krushovi mori pushtetin i kërkoi të njëjtit autor të ndryshonte tekstin dhe kur Jelcini erdhi në pushtet i thotë që shikon nuk jemi më bashkimi sovjetik jemi Rusia, kështu do të ndryshosh tekstin. Është histori e vërtetë. Edhe kur Putini mori pushtetin i kërkoi autorit të ndryshojë tekstin, po muzika kur nuk ndryshoi në Rusi. Well, first of all, I think së pari mendoj që qoftë presidenti Shtup dhe kryeministria Frederiksen janë dakord me mua, shumë të lumtur që ju kemi në ashta përmend. A ka një shans edhe për të buzëqeshur kur vjen në këto lloj forumash? Edi është mjaft i përulur sepse më lini të them një
anekdot, një mik i yni në politikën e jashme dhe në fakt bëj shaka që ne do ta bëjmë pjesë e NATO-s përpara Shqipërisë, por ndërkohë nuk ndodhi kështu. Tashmë po mësojmë nga Shqipëria si një anëtar i ri NATO-s. Tani po prek një plag sepse ka edhe një gjë tjetër të ngjashme për Bashkimin Evropian. Për shembull, çfarë quhet sot një euro optimist dhe një euro pesimist? Euro optimist. Turkey ti thot që Turqia do të antarsohet në Europë nën presidencën shqiptare. Ndërkohë që euro pesimisti thot që Shqipëria do bëhet antare nën presidencën turke. I'll tell the story to Carl. Do t'ja them këtë histori Karlit. But Prime Minister Frederiksen, I think jokingly the segway is a right one. In fact, gjysmë shaka, kjo është mënyra e duhur sepse Shqipëria mund të mos jetë pjesë e Bashkimit Evropian ende, por Rusia e ka rendosur çështjen e sjellimit të BE-s. The facts speak for themselves. Last year në rendin e ditës ishte kryeministri Edi Rama, i cili së bashku me lider të tjerë europian po diskutoi në samitin e Globsec krizat evropiane. Të plot fjalën e tij do ta ndjekim në edicionin e orës 15. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni deklaroi se kampet në Gjadër do të hapen javët e ardhshme. Ajo e konsideroi një projekt inovativ dhe tha se vështirësitë operacionale të muajve të fundit për ndërtimin e tyre janë te kaluar. Kryeministra italiane Giorgia Meloni tha se javën e ardhshme do të hapen në Shqipëri qendrat e pritjes e emigrantëve në gjadër të Lezhës, ku do të përpunohen dhe kërkesat për azil. Ajo ka theksuar se qendrat do të jenë funksionale në javët e ardhshme, por pa specifikuar një datë. Meloni ka deklaruar gjithashtu se janë hasur vështirësi operacionale në ngritjen e këtyre qendrave, por shtoi se tashmë janë kapërcyer. Si që dini, në javët e ardhshme, qendrat e parashikuara nga memorandumi i mirëkuptimit me Shqipërinë do të jenë plotësisht funksionale për të përpunuar kërkesat për azil në territorin shqiptar, por në një jurisdiksionin italian dhe evropian. Në muajt e fundit kemi hasur në vështirësi të ndryshme operacionale, por po i kapërcejmë ato një nga një sepse besojmë shumë në këtë projekt inovativ. Kryeministra italiane ka shpjeguar se qendrat e pritjes e emigrantëve në Shqipëri do të shërbejnë dhe si një model inovativ për vendet e tjera, duke ju referuar disa deklaratave të bëra nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Në numrin e madh të turistëve që vizitojnë Shqipërinë janë edhe ata që vinë me shtëpinë me vete. Turistët me kamper i gjen gjithandej në Bregdetin e Vlorës. Udhëtimi me kamper është një mundësi për të parë e vizituar sa më shumë vende. Kështu shprehen turistët e huaj që po e bëjnë këtë mënyrë pushimi, gjithnjë e më popullor edhe në vendin tonë. Në harmoni me natyrën që ofron vendi ynë, por edhe pranë detit, janë të shumë të huajt që vinë nga vende të ndryshme të Europës, por edhe nga Zelanda e largët. Lutemi që vendet të tilla për camping të mos u mbasin gjatë zhvillimit turistik që qyteti i Vlorës, por mirë me hapa kaq të shpejtë. Për gjatë Bregdetit të Vlorës gjen vende pa fund të përshtatshme për pushuesit e kamperave, me kushtet e duhura që kërkohen për pushimet të tilla. Rastësisht e zbuluam dhe dashurova këtë vend sapo erdhëm. Do doja të jetoja këtu. E çfarë mund të duash më shumë nga jeta, kur ke këtë bukuri përballë? Këta pushues italian që kanë lëvizur me kampera në të gjithë botën, kanë edhe kritika. Shqipëria ka gjëra të bukura, ka pallate, lungomare të mrekullueshme, por mbeturinat që hidhen rrugës bien në sy. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Vlora më duket një qytet me shumë trafik dhe i zhumshëm, por mbi të gjitha është i bukur. Po përbashkojmë Ballkanin prej dy javësh, në Vlorë kemi ardhur dje. Njerëzit janë këtu të këndshëm dhe Bregdeti është shumë i bukur. Kemi bërë me biçikletë 1000 kilometra dhe ende kemi 700 të tjera për të bërë. Mesazhi që i bashkon të gjithë këta turist është që Shqipëria t'i ruaj vende të tilla në harmoni dhe kaq pranë natyrës. Shërbimi sekret amerikan që garanton jetën e liderëve ka pranuar kërkesën e Pentagonit për të dhënë mbështetjen për sigurimin e jetës së Donald Trump dhe të tjerëve. Vendimi erdhi pas sulmit që ndodhi ndaj Trump. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin i dha dritën jeshile një kërkese për mbështetje ushtarake shtesë për shërbimin sekret
Lëvizje kjo që synon forcimin e kapaciteteve të kësaj agjencie për fushatat zgjedhore të kandidatëve për president dhe zëvendës president në SBA. Shërbimi i sekret ka kërkuar forcimin e operacioneve mbrojtëse pas incidentit të 13 korrikut në Pensilvani, ku kandidati republikan Donald Trump, ish president i Shteteve të Bashkuara, u qëllua dhe i mbijetoi një tentativë ndaj jetës së tij. Zëdhënësja e Pentagonit Sabrina Singh nuk dha hollësi mbi llojin e ndihmës që do të vihet në dispozicion. Por Austin vet pohoi se ka dhënë udhëzime për të planifikuar dhe ofruar mbështetje ndaj shërbimeve sekrete në disa vendodhje përgjatë fushatës. Duket se ndihma shtesë përfshin asistencë në logjistik, transport dhe komunikim. Për masat e sigurisë gjatë tubimit zgjedhor të Trumpit në Butler të Pensilvanisë, u ngritën shumë pikpyetje mes shqetësimeve se si i dyshuari ishte arritur të ngjitej në një çati nga ku mund ta shihte direkt podiumin ku republikani po mbante fjalimin. Shërbimi sekret u shpreh i turpëruar për dështimin e marrjes së masave të duhura të sigurisë dhe pas kësaj ngjarje drejtoresha e tij dha dorëheqjen. Për shkak të sulmeve të ndërsjella mes Rusisë dhe Ukrainës, u shkaktuar në dhjetra të vdekur dhe të plagosur. Konflikti Ruso-Ukrainas mori një hov të ri me një sulm të forcave të Moskës në qytetin e Kharkivit, në pjesën verilindore të Ukrainës, ku u godit një ndërtesë banimi dhe një park fëmijësh, u vran 7 persona dhe u plagosën 77 të tjerë. Mes viktimave, sipas presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, ishte edhe një vajzë 14 vjeçare. Zyrtar lokal flasin për një fëmijë të vrarë në park gjithashtu. Tre persona gjetën vdekje në ndërtesën 12 katëshe të banimit, e cila si rezultat i sulmit u përfshi dhe nga zjarri. Të lënduarit në gjendje të rënd janë rreth 20. Autoritetet Ukrainas e thonë se sulmi është kryer me bomba rrëshqitëse, armë këto që kanë sistemin e tyre të navigimit dhe janë të vështira për t'u pikasur, ndaj edhe janë kthyer në një mjet të frikshëm luftimesh në Ukrainën lindore gjatë muajve të fundit, duke shkaktuar shkatrim në shkallë të gjerë. Nga ana e tyre, autoritetet ruse pohojnë se Ukraina sulmoi me municione thërmuese qytetin rus të Belgorodit, duke vrarë 5 persona e duke plagosur 37 të tjerë. Pas sulmit në Kharkiv, presidenti Zelensky i bëri sërish thirrje aleatëve perëndimor që t'i lejojnë Kievit përdorimin e armëve me rreze të gjata veprimi për të sulmuar bazat ajrore të Rusisë. Një sulm izraelit ka vrarë 4 palestinezë që ndodheshin në një autokolon me ndihmë humanitare për banorët e Ripit të Gazës. Organizata Amerikane Ndihmës për Refugjatët në Lindjen e Mesme ANERA me selin në Washington njoftoi se nga një sulm ajror izraelit humbën jetën 4 palestinezë në makinën që udhëhiqte një autokolon ndihmash, automjetet e së cilës po transportonin ushqime dhe karburant drejt një spitali në pjesën jugore të Ripit të Gazës. ANERA thotë se autokolona po vepronte sipas një plani të koordinuar dhe të miratuar transporti, i cili parashikonte roje sigurie të parmatosura si pjesë e autokolonës, duke ju përmbajtur marrëveshjes me kompaninë e tranzitit Move One. Sulmi ajror izraelit sipas saj u krye pas një paralajmërim apo komunikim. Në një deklaratë për gazetën Washington Post, drejtoresha për palestinezët e Kanera, Sandra Rashid, u shpreh se ndër ndihmat e dorëzuara nga autokolona kishte furnizime mjekësore dhe karburant për spitalin e drejtuar nga Emiratet në Rafah. Ajo gjithashtu konfirmoi se trajektoria e tyre ishte koordinuar me forcat izraelite të mbrojtjes. Sipas ushtrisë së Izraelit, sa kaq militantë armatosur kishin marrë kontrollin e automjetit kryesor, ndaj dhe u krye sulmi ndaj tyre. Goditja autokolonës së ANERA-s vjen 2 ditë pasi një kamion i programit botror të ushqimit u qëllua në Gaza. Zyra e OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare u shpreh se sulmet ndaj personelit humanitar, misioneve dhe objekteve të tilla po kufizojnë shpërndarjen e ndihmave jetike për Gazën. Një esëmur mendore ka kryer një sulm thik në një autobus në Ustar që po shkonin në festën e themelimit të qytetit në Siegen, Gjermani. Vetëm një javë pas sulmit në Solingen dhe një ditë pasi autoritetet në Gjermani u zotuan për ashpërsim të masave me qëllim parandalimin e akteve të tilla, një grua qëlloi me thik në një autobus në Siegen, Ustar, të cilët po shkonin për të marrë pjesë në festën e qytetit. 6 persona mbetën të plagosur, 3 prej të cilve janë në rrezik për jetën. Autoria 32 vjeçare u arrestua dhe sipas organeve të rendit nuk ka ndonjë dyshim që sulmi të ketë sfond terrorist. Në autobus ndodheshin të paktën 40 pasagjerë, mes tyre edhe fëmijë dhe të rinj, që po shkonin për të marrë pjesë
në festimet për 800 vjetorin e themelimit të qytetit. 32 vjeçarja ka dosje në polici dhe sipas informacioneve ajo vuan nga problemet të shëndetit mendor. Kryetari i bashkisë së Zigenit njoftoi përmes faqes së internetit të qytetit se pas rishikimit të situatës së sigurisë u vendos që festa të mos anullohet, çka shihet gjithashtu dhe si shenjë për demokraci dhe liri. Megjithatë, në faqen e bashkisë theksohet se personat që duan të marrin pjesë në kremtime dhe aktivitete të ndryshme atje nuk lejohen të mbajnë thika me vete. TopBizChannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. TopBizChannel.tv, të parët për shqiptarët. Vijon edhe disa orë oferte jashtëzakonshme digital për këtë sezon. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim.